Përshëndetje miq, respekt të gjithë shqiptarëve. Në veçanti dua të përshëndes ato djem që sakrifikojnë në bulevardin e madh Tiranës, ku cilët për 20 e sa ditë që rrinë aty nuk pa e qa kokën kush për ta, qytetarët atij vendi. Dhe dua t'i them qeverisë tonë se turpi Zotit çfarë ndodh në vitin 2025 me një qytet të mrekullueshëm si Vlora, ku ka 3-4 ditë që rri pa ujë për një tub që s'pasmi ne në gjendje me riparu atë brenda natës. Po që duhet vi tuba nga Stambolli për të riparu ujtin tonë në Shqipëri. Çfarë bën qeveria, më? Ujësjellësi kanalizimi, çfarë bëjnë ta? Po shfaqe zezë, më. Çfarë Europë kërkojmë ne, më? Ku të shkojmë në Europë? Me çfarë të shkojmë në Europë? Si të shkojmë në Europë? Ç'na duan ato neve, më? Ore zoti kryeministër. O shqiptar, o vlla. Shiko më rregulloni vendin tonë. Shiko e mor kapë nga themelet. Nuk du mor Europë ne në këtë gjendje. Nuk du në të talën të njoja me ne për një tub me riparu, shko e merr pjesën në Stamboll, edhe fqefi më se erdhi pjesën nga Stambolli, se na shpëtum për ujë. Po kjo faqe zezë, mër. Me qeramike kanë bonë në kohë të perandorisë romake. Edhe njerëzit s'kanë nejtë pa ujë. Edhe ti po na tërgo Europa sot, Europa nesër, që du më Europa? Ne s'kemi prona, mo, ne s'kemi dinjitet, ne s'kemi ushtri, s'kemi polici, s'kemi arsim, ne s'kemi asgjë, më. Që Europa, rregulloni or vendin tonë. Për ka një mora atë njeri që ka dalë në shesh, ka 20 ditë, se nuk rri për qefin e vetë, sa i pagën që ka i, nuk i hym punë me dalë me nejtë aty në ftohtit. Mos fleni mor gjumë, morini. Po është turpi Zotit, or. Qa jemi na, mor, a kemi gjak njeri o jo, hiqër fare kombin, shite Shqipërinë, jepja dikuj që di ta bëj. Po jo në këtë gjendje, tallën njerëzit, mediat, faqe zezë, turp me ta shqiptarë. S'ka ujë Vlora sa prish tubi, tubi ka vjen nga Stambolli. Po qa u bo kështu mor? O Edi Rama, o kryeministër. O shqiptar. Ora nuk du me Europë na mor, ora na nuk du me Europë, na duam që ne t'i shtrëngohemi bashkë me ty, themelet e shtetit. Ta ndërtojmë më Shqipërinë, se i kemi mundësit. S'na mungon më gjo, 1,5 milion banor, 2 milion banor që kemi ngel nërë, jetojmë si mbretëra. Kaq kisha.